What's up, njerëz? Hello, welcome back në kanalin të unë. Pak që përshin është të në fuj, pak më me hisht, jesë se qikave ca fleti edhe... Së përdojna. Po, për momentin e ko fazën e kotër, që shpo ishte fa pëllacurin me kalëzu, që po rritë të sene edhe shta për momentin është pak e zashme. Së po flenë mas dit, hepo kish, hepo full, hepo dhe me lujt, me ana 5 minuta. Tash edhe ju që shu keni puna si në lemuqet sa shtri of të jo në YouTube edhe ju kena patën premtu që kena me bojt dhe jo video po unë e vrova komen, kogja fort tine si thënë do të me jo përre me bojgjinin edhe nuk kom ku e lejt për neve, heq që thash për momentin po tash po duna për mërë pashtu që kena mi kalu edhe me dhashtu edhe sot kena me bo një challenge, këto këna dosh me bo që limuj. Po, këna bo një challenge kur të ashtë i këna ble do pije. Kaj këva kola janë, po janë Pepsi, Cola, Cola Zero, Pepsi Zero, edhe tani të këshyrëm. Në di, cëla është? Cëla është? Njëherë kom mënu që orë kom kolet të ashtë, kom mënu njëherë që ka me po shqilien të ashtë. Edhe se mësë me harru, humësi ka me morë një denim. Nëse fitoj une, që ako me fitu, edhe pëse po më pëllqen Coca-Cola isë me fi e Sprite. Unë e Coca-Cola. Po, kja do të me fitu. Edhe pse do me thonë, unë e kome fitu. Unë e kome e botin njës një grim të bukur. Edhe kome i njëzu. Ka e krimosi e retinën me sy me krejt. Edhe që ashtu ta një kremë do në Berlin me dhe pliti isha. Ta shkimi po krejtë qërë. A te pëshirë sy të një? Po të një. Po asë qërë. Më pëshirë një të ratë. Ta një ti pëshirë sy të, okej? Unë i po të shumë pashtë të qia fundit. Shuj, më shi sytë. Dhe që më shi le o. Okej, unë e sa shpenë mitësje, a ne? Petë më shi. Më së këshërët? Në këshërë, ne. Bobi që së këshërë, bobi në qikën. Së kam qefë me lujtë në hile. Ti lunë gjithë me hile. Më se në si jërë, ti gjithë me hile dhe mu. Në që bajkë, ure. Okej, ja fillojmë. Që kjo s'dija është Coca-Cola, Coca-Cola Zero. Që e është ti? Pa njëm ekspert për Coca-Cola. Pa njëm ekspert për Coca-Cola. Provojnë dhe e kejt, me foren, të një këzorë në në një pruvu. Jo, që kjo s'është Coca-Cola. Ozo? Për një. Kuku kaj përndo këm Coca-Cola. Nga është ati këm shtë 4 Coca-Cola. Se kota i kina. Ashtë të një. Kuku zemër. Ja, në kam mirë, kam mirë, kam zë. Qa ku ka zërë? Për e nga me lojnë. Pashë një zëtë. Nuk është ome që kjo është Coca-Cola Zero. Unë e përpam të ashtë që shtu. Kjo është e përfundimisht, a? Që shtu që të përdu? Që kjo është... Që kjo është Pepsi dhe ajo tjetër që kjo? Po dhe Pepsi Zero. Pepsi dhe Pepsi Zero kjo ma? Po Pepsi dhe Pepsi Zero, Coca-Cola dhe Cola Zero. Coca-Cola Zero. Po. Coca-Cola. Po. Që kjo Zero, Pepsi Zero. Po, okej. Po kryja. Që kjo Pepsi? Coca-Cola, Pepsi Zero, Pepsi, Cola Zero. Okej. Hajde dhe latë këqyri njerë. Hajde. Njëja ki qëllu. Njëja? Njëja ki qëllu. Cëllë një kom qëllu. Coca-Cola Zero. Që kja thaj Coca-Cola është? Bët njerë, të kërën Coca-Cola në allë Pepsin. Që kjo, pëse mësë më potë që qërë? Që kjo, s'ko ka ko, mësë këmë e qira, e po njerë se qira, mësë më të këtë kështë ashtë. Që kjo, shumë a ome, kështë që kjo ka ko ullë. Që e, do më thonë. Kaj, njetë këmë punë. Kua ko unë? Pepsi Zero, të e? Pepsi, Cola Zero. Veç kua ko unë e kështë, kua ko unë Zero. Asë një të e se kështë, do veç. Shumë zorë ka fa.
A kry dhe mo? Po. A kry? Mhm. Parte. A vëllë të për nishtë, okej? Okay. Qëllë është Pepsi? Ti ka dole një apropoj krejt? E që është kja? Që paska? E që shukoshje? Ti përdo! Shpërdojnë pak kujen. Që kjo është shumë shneqëm. Kjo është lakën dhe mërë. Ti përdo oliva lojnë. E në që me hilë më bone? E ku shëpën që to? E në që me hilë më bone? Jo, a dhe pse? Së më kërku mu asë një. Ta shi kishije ma shumë. Ta shi edhe ma mi kërë shku t'y kërra. Pene, vesh t'i bujnë me. Kuzaj me pisi shumë vjenë e keqet, o s'ka bërë. E dhe kështu t'u knoshim ku ka kohëllë. Fajte, ma shumë. Vesh vila. Nisja për fëllimit. Mos me këndrua për t'ashtu. Jo shash për një mesko, po për gjesh. Najde. Për ma shumë t'ani në shqat t'i këtë pak. Jep në këtë ndërë ndaj farë dhe jetë afshe. Në në ma pipin, hale e ko shqimin nga shto. Hale o koa, pas të rabu me në grë. Se kom posëm një, a? Ty ka asë një asë këmë një që du. Aaaa, kërë alësor, a? Ta shku të pesh ma shpesh, anë do këtë apet njëjtë, krejt. Koku, s'korës me që du vesh. Asë një asë këmë një që du. Shumë zora. U shashri mërë me të. Si... Që... Që më erë që ta më erë... A këtë pishu? Që që akëm pishu një herë këmë një për vjetë në herë s'këm një se... Hale këmë po shqinë kua kohë në gujë... Ve... Hajde, Florent, që të tëllë... Hajde, pila dhe një herë dhe... Hajde, në këmë... Ja pjatë... Ja trejta për teta... Lokna... Lokna për një herë qërë... Kësht vetë se e pota, tonë ati pota. A një hajde. Në të goti i kipi krejt. A o ka të qëtë më najësën. Që kjo është Pepsi? Që kjo është qëtë po? Që kjo është Kula? Okej. Pepsi Kula. Pepsi Kula. Kula, që thash? Kula? Pepsi Max, Pepsi, Kula Zero. Që the Kula, Pepsi Max? Po Pepsi, Pepsi, Kula Zero. Ani, asë një ose ki rejtëj. Asë një ose ki rejtëj. E këm ditë, a pëshe? Ede, si ki, po mi ka pëtru. Po ma ki për, bo me hili ma ki, bo valoj, se ma ki u pëshie me shto. Jo, ta për më thonë qie. Që, edhe këm thonë por, Pepsi, edhe këtu këm thonë Kula. E ta një thash, që dyja. Mo tani ma prishe me qëto të rejten. Ja, ti prishë vete të kërku njëshin herë. Tës kërku një herë dhe pu qash. Unë një për 2 minuta. A ta unë një herë për gjithë të në pi? Jo. Po kjo ta ka lënë shien, si krejt ka ik për i shien. Okej. Ju nuk du me kërku në. A le këmë shien, sorry. Njerës që që pot, unë e hupa. Që që pot dhe me thonë. E pot a kësa kësështë tina më boni me hilje dhe kështë që. Kështu që unë e s'kom hupë, po mirëm vesh, unë e për denim t'ines, kom e grimos t'inim për javën t'jetër. E për denim t'ines? Se ma ki bo me hile, me hile s'lua, a për qenë dhe qika po kjesh? O, babi, o, babi. U lok, noq. U lok, noq. A? Njerës, nësë ju ka përqy video, mu sarra me e bo. Që përqyë, subscribe. Like edhe comment, shkrune o konë ferë, nuk o konë ferë. Shkrune në komente, për me, shkrune këse rodhe, që atë grimosi unë e tine masë që më ka bojë loj me hile, se me hile më ka bojë. Edhe për kam shumë qef, përvane të shpia që t'loj, përvane me familjarë të juve, edhe këqyrni, apo mëni mja qëllu dhe qëra në Instagram të këqyrun, apo dini mja qëllu, si dhe ashtë cëla. Kështu që, përshëndetëm edhe shqium joven tjetër, shumë shumë që pejta petë.